A është trashëguese? Jo, demenca nuk është trashëguese, mirë po, është nëse me një familje ka pas disa njerëz të cilët kanë vujt prej demencës, prej sëmundjes Alzheimerit ose prej demencave tjera, predispozitat që në atë familje me pas, ose një trashëgimtar ose familjes me pas një sëmundje të demencës, është ma madhe se të ata njerëz që nuk kanë pas familje, por nuk ka trashëgimi direkte. Po jo domosdoshmërisht, po predispozita ka më shumë. Se varet nga shumë nga stili i jetës, varet nga shumë faktorë tjerë. Normal që edhe faktori gjenetik e luani rol të vetin, po nuk është sëmundje trashëguese. E çka e shkakton? Nëse jo genetika. Janë faktorë të rrezikut që shkaktojnë, e thash, përveç gjatësisë që e përmendë. Mbi 65 vjeç veç fillon rreziku. Jo, janë edhe faktorë tjerë. Është hipertensioni arterial. Studimet kanë treguar që njerëzit që kanë tensionin e nalt gjakut kanë predispozita më të mëdha që të preken nga demencat, diabeti, sëmundja e sheqerit, obeziteti, depresioni, mos aktiviteti fizik, përdorimi i alkoolit, përdorimi i duhanit, këtë janë faktor të rrezikut. Mbi të gjitha njerëzit e cilët janë të izoluar dhe njerëz që në aspektin intelektual nuk janë shumë të angazhuar. Në më thonë se janë depresiv, mbyllën vetë, nuk komunikojnë shumë me rrethin, nuk e angazhojnë mendjen e vetë në të lexuar ose gjëra tjera ku mund të angazhohet intelekti, ata njerëz kanë predispozita shumë të madhe që të smundën nga sëmundja e demencës.